Tani mund ta zë venin unë këtu. Ja. Oho, normal. Je hep të kam të mia. Hajde se do vidhun të dhoma rrëfimit tani. Ja. Po jo mërë se isha prezent, ajo rrotullu vetëra, vetëra, absolutisht nuk e mroj fare në këtë gjë. E, thirr për kena si krevat, po qi, po i ke krevat. Na? E, jeni të më sill si a i ndosëm, vedeni O, a mundesh me mu ul këtu të lutem, ulu këtu ti. Ulu këtu ti, pra. Ule se sa çoj, valloj sa çoj. Valloj sa, ani shkon një. Ulu! Au! Briki, e kemi mi të lirë shtratin. Okej, në rregull. A, okej, po nxanën e se vjen Gjithë kjo gjë Me marrë me dalë në nga shtëpi. për për Brikin. Qërë rezulti nuk len kur. Po e qoj pra si Briki tultet e veni vetë. Po Selina, po do marrë me fletë kështu, unë e them. Jo. O, ta liroje Selin. Valloj, po. Ani, ani, mos luj sekundë. Ku e kam mikrofonin te Jo, Mateo, Mateo, kam qenë dëshmitare. U hop për atë. Ti nuk e ke shty, aja shty vetë. Aja shty vetë. Ti nuk e ke shty. Dhezëm? Po si mund ta hedh mu një rana, shumë do të ishte drejt. Çu se e kam? Hajde. Mirë, është vërbuar. Hajde, apo vjen. Unë isha drejt. Në qoftë se don, hajde, që s'don. Edhe veç një sekundë. Kush Briki? A merë në jokna, ki jokna. Dikshe jena vrau, jena lëndu. Unë du musli tani me qumësht. Më qësh? Tu zë krevatin e pse rri. A, po, dhe tani flen kom. Ha? Thirë, ama sa Jo, ama na mund vish tu 2 Po jo, sekonda. vallaj zi. Pse, ku po shkon? Unë nuk po shkoj as kërkun, po vjen ai e do mu ul këtu. Është, ç'të ajo? Hapi hapu? A, po, ashtu do bëj. Hapu. Okej. Do hapem. Hapu. Dit vjen ai, ta shumë të bëhun ty. Tani u më qumë me dole aty, ai vjen ulën temin. Ja, kështu Zoja do- si... Jo, jo, avash, avash, se s'du me të zanë shtratin ty, o Gjim. Jo, ai ma nxan shtatin unë tanë shë, abdin. Ai ka bo skema O, ty. s'kobre me krevet temi, bo, s'kobre. Mu mra këtu, këtu më ka ra. Po, Po çopa nuk hop, a? u rrotullu vetëra. Se shkon si top. Ja, shi kështu. Ja, si top. Si u qumë? Loj madhe ku nxjerr zogun. Si u U rrotullu pra e bani si kur u E vra. ka vra kamën. Po, po, e kishte ndu pa kome. A iku te... Iku atje? Që i du tha, no baby G? Po, po, ju kishte E ka vra kamën, ishe... E ka vra sa rrotullu vetë, po nuk e ka shty Ore, kush. ku iku, ku është? Unë nuk Ke thashë dhënë asë se nuk e rrëfimin. di të thjesht, e ka vra Ore, kamën. ti në E spital, ka ra, ka ra, kama ati, pesha ati ka ra ke kama Iku ime. në spital. Tash do shkoj dhënë të rroma rrëfimit, i them Gertin ka ra te Edhe kama. tani ku të kthesh në kom. Qa ke më? Edhe thuj që është rrotulluar. Jam në rregull. U rregullum tash e besa. U sjarum si krevatë. Po, po, në vendin tem e gjitha. Po ti ku Baby G ka për tarë dhe Rogerti me të zanë venin. Po ai ka për ta ka për të shtrit me ty aty në krevat. Jo, jo, ta harroje. Vetëm po ushtri si për me, si për me nuk mundet mu ushtri. Kaq. Kështu do flej una. Çashtu, çashtu po. Më mësoj gimbo, më tha Po, mu shtash, këto. vish hapu, që shdo ai s'po hule. Vetëm se dishi gjë. Qa? Ha. Ashtu isha shtri dhe unë. E di ku Po? më erdhi. Ja. Po mirë, ashtu të fleje. Në rregull, mër tri. Tri mu këtu, na. Po, trije, ashtu po. Vish E nuk po, prej. qa po bën punë mu? Po, zotë, Për zotin, ma ka bo mu. Ma ka bo mu, mër. Ku është Winnie the Pooh? Winnie the Pooh? Do të të rrëfimi të rrëfimi. Si e këtë thirr Winnie the Pooh? Oh, Winnie! Ashtu më duk sot. Winnie, ja ke gjithë fix. Fix Ikse ka Winnie. për të zonë benin atje, më mirë po ik. Po Winnie ashtu.